Përshëndetje ndoshër nxënës Jakupo, takohemi përsëri. Unë jam Sofia Berisha Gagica, arsimtare gjuhës shqipe dhe letërsisë. Për sot, për juve kemi përgatitur njësinë për shtatim tekste dialektore në gjuhën standarde, ushtrime. Atëherë, letë fillojmë. Pasi është njësi që ka të bëjë me ushtrimet, atëherë do të rikujtojmë edhe njëherë njësinë të cilin e kemi mësuar më herët. Çfarë janë dialektet? Dialektet janë variantet a llojet e një gjuhë që fliten nga një bashkësi ose nga një grup njerëzit që banojnë në një territor më të gjerë ose më të kufizuar. Gjuha Shqipe, si që kemi thënë edhe më herët, ka dy dialektet të saj, gegrishtja dhe toskrishtja. Gegrishtja flitet në Shqiprinë e Veriut dhe atë mesme, në Kosovë, në një pjesë të Maqedonisë, në Serbinë Juglindore dhe një pjesë të Malit të Zi, ndërsa toskrishtja flitet në Shqiprinë e Jugut, në Qëmëri e të tjera. Kufiri natyror i cili ndon dialektet e gjuhës Shqipe është lumi Shkumbin. Dallimet në mes të dy dialekteve. Dallimet në mes të dialekteve të Shqipes nuk janë shumë të mëdha. Shqiptarët kudo që janë kuptohen lehtë në mes vete. Dallimet mes të këtyre dy dialekteve vrehen këto fushat e gjuhës, në sistemin fonetik, në leksik ose fjalor dhe në strukturën gramatikore të saj. Kemi marrë në pamje që i shifni në ekranet e juaja një varg të poezisë Këngë e Rinisë të autorit Milosh Gjergj Nikolla. Do të shohim se çfarë ndryshimesh mund të nxjerrim prej kësaj njësie. Rini thuaja këngës më të bukur që di, thuaja këngës sate që të vlon në gji. Nxjerrë gëzimin tënd të shpërthej me vrudh, mos e freno këngën, le të marrin udh. Si që shihni në anën tjetër të ekranit, e kemi përshtatur Këngën e Rinisë në gjuhë standarde shqipe dhe fjalet e nënvizuara sigurisht janë ato tek të cilat kemi bërë ndërhyrje. Në këtë rast, në këto vargje kemi identifikuar ndryshimet fonetike. Për shembull, thueja, thuaja, këngës, këngës, tënd, tënd. Pastaj ndryshimet në leksik ose në fjalor. Udh në gegrishte, rrug në gjuhën standarde, si dhe ndryshimet gramatikore, ma të bukur, më të bukur. Sigurisht që ka shumë ndryshime të tjera, po brenda këti vargi kemi evidentuar këto ndryshime. Në tekstin tjetër që kemi marë, e kemi sërish një tekst të dialektit të gegrishtës të cilën jeni munduar të përshtatim në gjuhën standarde. Është një tregim popullor, shka është me ranë këtë dyja? Pasha i thiri djemë të vetë, dojke me ditë kuj në mjalan postin mas e shihë të vetën që është lodhë dhe se do të me dikë. E thiri djallin e madhë dhe i tha, qyre biro, me i kalzu e babës, shka është me ranë këtë dinjo? Sigurisht, në anën tjetër të ekranit, po e shifni tekstin i cili është përshtatur në gjuhën standarde. Ndryshimet e bëra janë të nënvizuara në tekstin e parë dhe të dytë, dhe ato ndryshime i kemi nxjerrë si konkludim. Ndryshime fonetike kemi, për shembull, ashtë, është në gjuhën letrare, kujna, kujt, shka, qka. Pastaj ndryshimet leksikore, qyre, shiko, dyja, bot. Dhe ndryshimet gramatikore të evidentuara brenda këtij teksti janë, dojke me ditë, donte të dinte, do me dek, do të vdiste, e të tjera, e të tjera. Prap kemi marrë një tekst dialektor, për këtë rast kemi marrë një tekst dialektor të toskrishtës për ta përshtatur në gjuhën standarde. Brenda në tërtë shikojnë nga finestra perëndimna, drita humbet, ca nga ca tërtë shtohet, botën bolon një mjegull e zezë. Në atë kohë që të shfaqet nga perëndimi një flakë, e hodhë maj malevet, pa ndeh njeri ju se dita, drita po vdesën për gjithë një. Me i tohem, pse lindë djeli gjdo mëngjes dhe pse shuhet e qdo natë, një tekst e autorit Mithat Frashëri. Sigurisht edhe në këtë rast,
i shifni ndryshimet dialektore të cilat vrehen dhe janë të nënvizuara. Ndër ndryshimet fonetike kemi brenda, brenda, lind, lind, male vet, male ve, flak, flak, të faqet, shfaqet. Pastaj ndryshimet leksikore, finestra, dritarja, mejtohem, mendohem ose kujtohem. Si dhe ndryshimet gramatikore, povdesën, povdes, për gjithë një, për gjithë një ose për gjithmonë, dhe ndryshimet e tjera. Krahasojmë disa ndryshime fonetike në mes të dialekteve dhe gjuhës standarde. Në gjigrisht kemi evidentuar disa ndryshime fonetike. Për shembull, nazalizmi është një dukuri e gjigrishtës. Nazalizmi është kalimi i s në a hundore. Në gjuhën standarde kemi l, në gjigrishte la, na, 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 na. Pastaj kemi ndryrimin e grupit va në vo. Në gjuhën standarde vatër, ne i themi votër, vaj, voj. Pastaj kemi kalimin e diftongjeve ua në ue. Krua në gjuhën standarde krue, grua, grue. Si dhe reduktimin e grupit të bashtinglorëve, mb në m, nd në n. Mbush, mush, nder, ner. Ndryshimet fonetike të cilat i përmendim në të skrisht më shumë janë shurdhimi i bashtinglorëve të zëshme në fund të fjalës. Është një dukuri e të skrishtes. Prej, bësë zëshme në p, elb në gjuhën standarde, elb, vend, vend. Si dhe rotacizmi që është një dukuri e të skrishtes dhe të thot kalimi nga në në rë. Zani, zëri, freni, freri. Krahasojmë disa ndryshime fonetike në mes të dialekteve dhe gjuhës standarde. Ndryshime leksikore apo në fjalor. Për shembull, në gjigrisht katon, në toskrisht fshat. Rej gjigrisht, gënjej toskrisht. Tut gjigrisht, frik toskrisht. Ndryshime gramatikore të cilat vrehen më shumë në gjigrisht janë paskajorja gjuhës shqipe për të punuar, e cila në gjigrisht ndërtohet me tipin me punue. Për cjellorja, duke lexuar, në dialektin gjek tu i lexu. Pastaj kemi edhe shumë si në emrave. Nxënës në gjuhën standarde, në gjuhën dialektore të gjigrishtes nxënësa. Brir në standarde, brina në gjuhën dialektore të gjigrishtes. Detyrë shtëpia nxënës të dashur, keni vargjet e poezisë gjuha shqipe të Gjergj Fistës, të cilat duhet i përshtatni në gjuhën standarde. Po va lexoj. Por si kanga e zogut të verës, që valzon blerim të prillit, por si ambli fladi i erës, që lëmon gjitë të rëndafilit, por si vala bregut detit, por si gjamar fez gjetare, por si ushtime një tërmetit, një ashtu a gjuha jon shqiptare. Pra malkue një i birë shqiptari, që këtë gjuhë të përëndis, trashigim që najlaj pari, trashigim si alen fëmis, dhe ati ju thaft po goja, që përbuz këtë gjuhë hyjnore, që në gjuhë të huaj, kurse është nevoja, flet e të vetën len mbazdore. Të dashur nxënës, kjo ishte njësia për ditën e sotme. Shihemi në emisionet e radhës me njësi të reja. Miru pafshim.